përgjigjen qysh dje aty. Rap të mota, dale që tash. Dale që shto me ftyrë se kam të dalun. Që ose nuk është komplet i modifiku, ti të bo gunga sa për nam, unë prapë e mbylli live me dal me prek. Ju kam thonë dje. E ju kam thonë dje. Rëp shtëpi kam thonë, le të dale me ftyrë. Në qoftë se ai nuk është i nxim, unë nuk hyj më në TikTok edhe i dal pa brek. Ajo doli, ka qenë i nxefëm, ka qenë i nxefëm, a kupton mi fjalë, se s'ju ka hajtë shumë. Kur aftof ai, ka fillu t'ju hajtë ma fort. Ani unë s'di me rrajt, a kupton? E këtjere pjedra, karvët si vogël, hom hom, e ke qifsha motrë, unë qi motrë, karë dal me ftyrë, dal si pjedh nonë, o karë, tek pull mi femën, femna më prau në besë, vari kari, pse nuk bin mu, ku isha në Shqipëni, kur isha atje në Budapest, po ju qite familje më të fortë, si shkardheshin rëp me ato që isha. Pse se ra në Mynqe mu, pse se ra me mra në Mynqe? Je po s'kam pa, je po s'kam bo, jo kam pas punë, jo kam qenë të po stërvitje. Një njeri që e ka ndonë menin vjen të bje të qi rëp në pjell, i le këtë punë këtë hallë për njerën e familjes. Jo kam pas stërvitje, s'kam pas stërvitje. Pa ne, ju që ka bo qefi, okej, okay, vlla, ju që u keni mërzit, ja u rrit Zoti familjen, fare njëku e keni, nuk dorëzohem vdek fshin rëp, ma ditë se nënë dhe motra e mbylli jetën, po thuj që që dy djemve, dje që s'ma kanë thonë qatë kallash, se për kohë të familjes kam qenë të i botë i zhbiru në pluma. Në pluma kam qenë të i zhbiru. E sa i përket për dje, unë normal që kam rënë toku shoku. Mu më kanë rënë shkop maskare jo plak, në shkop bejsbolli edhe kam ra. Ata kanë qenë dy boksiera edhe pa shkop mund të hidhshin tokë. Se unë s'jam profesionist boksi. Unë boks rrugë kam bo, boks halli. Asani, edhe unë e dhash rezultatin, por unë e dhash përgjigjen direkt në vend. Ju kundra përgjigja. Do i përgjigjem, sa të kem mundësi prap. Hajtë me se pe u qirë, rëp, ju rrive si gomari, si rrive si gomari. Ma hani që të pallë kare, ju se s'më rrotë kare, hiq e që thoni ju. Pas mërzite mo Fabia s'më ha kare hiq. As më rrotë kare, më vdekt familja. Po kanë qëllu me fat dje, se s'ma ka thonë që të kallash, një, e se s'kisha benzin me vete, dy, se ja kisha vut flakin komplet që aty nënë më të në Dortmund ku janë. Po kanë qëllu me fat, si, a kupton? Qa ti bësh? Jo më se s'dërzohem, se të dërzohem. Mamma, di voi nada, mamma, per favore. Io piccolino, mamma, dove sei, mamma? Io ti voglio nata, mamma, per favore. Ti voglio cioccolata, mamma. O rob të modë, të të më shlejnë, të të më shlejnë në burg mu, shoku, të të më bëjnë kamikaz më tekshin. Mos u merrni me mu, or plak. Unë që del vetëm i kam marrë parasysh gjërat, o do më bini vdekt familjar. Rob të modë kam ju bë damin që aty ku s'jo merr menja. Unë jam djali i mirë, jam djali i drejtë. Po që se më bëni dam, unë kam për t'ju bë pabesin më të madhe vdekshin rëp. Po ma bë di herë damin, kam ju munu mi u bë 2-3 herë, aty ku s'jo pret menje. Babë 90 vjeç kam ja u shkel me kam. Me rëp shtëpia më lon sakat. Pa ne, ka kalu që ka kalu, unë kam shajt, nuk ose s'kam shajt. Normal që kam bo gabim, unë kërkoj edhe falje. Leni tani, se janë justifikime këto, më ki pas shajt para 3 vjeç. Pse si e qive rëp Kozakut, ose me Hysenit, ose tjetit, jo po do i kapje, po ishe me femën, jo me qonë. Kozaku ka qenë me nusën, ka qenë edhe me një 2-3 vjeç shoqërum. Pse si re Kozakut? Ha? Apo më gjetë e muti tek pull, më zerri femën prit një pjedh motrë femën, një lavire. Ha? S'ka gjë më, pra, kupton, vari karin, s'po ish punë. Do i maj unë pasojet, o miko. Unë tash do të dërohem, a kupton, me majt pasojet. Sa kështu është, a kupton, me i fjalë kur bje viktim, kur ju beson njerëzve. A dini, se në në motër fare, nuk i lenë shoku, unë ishtë një si fare që të po Xhemal Uka, rëp të shpisë e blum, natë e ditë, derisa t'ju bëje damin. Po ato dinë me shokë, janë vetëm me morë policinë me rëp të motrat. Mos me i polici plak, se me desh me morë polici, unë i fiki karrierën vdekshin rëp. Unë ju fik karrierën në plak. Qa janë të shku që të lau, lau. Ah. E mu fjërë, do me qërë që i tre mu fjërë, të rujtë Zoti familjen. Edhe burri sa burr nuk dënson, apo jo çuna. Një burr që është burr, të mos ku e ma vetëm për me kanun. Burr me namuz, a dënson? Nuk dënson. Unë për vete, unë nuk e mbaj vetëm për një burr, jo. Po me dënsu nuk dënsoj kurrë. Unë di nënë motrë, o të marr hak ose ja let mallit Zot. Dënsim kurrë nuk hak merr me dënsim. Po le të denoncoj ma, se po më hakor, ja. Denoncoj më të ishin motrë më në pjellë. Që është kuqi kjo sipër, qëto, a kanë a kanë nxjerrë adresën, a, që një televizor. Kam moj televizor, kam moj një hotel high definition. Me që ja kari më, po, kujdes thot njoni reklama në televizor, po më plasi kari. Të vin, të vin apo dalin gjallë. Mamma, ti vuoi cioccolata, mamma, per favore. Io piccolino, mamma, dove sei, mamma? Tu vai gojora, mamma, io la casa, per favore, ti vuoi lata, mamma. Ulu nej. Po nuk ulem unë në plak si do kari ati. Po, me dhun ulem. Që ose ti më gjuna, kupton, normal, s'majnë kam bi. Normal që gjush në shka po shoku, shka bejsbolli, bi burri 2 metra. Pa mu prap si prap se më rrot koka karit. Do thush pse? Se dy veta, a kupton, profesionista boksiere, një tjetër. Tjetër dy profesionista boksiera më marrë mu në atë lloj farfeje, a kupton, na mrapa, tu m'shef nëpër pema, edhe me shkopa bejsbolli, e një tjetër i tretë, robt e motat, a kupton, nuk e di o shoku jem, ato t'i vije zor për veten e vet. Mu të kisha ardhë drejt për drejt një tek pull, aty kisha tregu bërrni o shoku jem. Kisha ardhë me jem atasën, kisha dalë ballë për ballë, nuk kishte tek pull, kisha jetë në tokë, aty kisha fitu pigaj. Mama. Në kokë, e ti ti pa gunga. Po ta alë të burë. Mas ta talët në i tjetë se të dërojë me ashirë, po klevisit e. Që ashi motrën klevisit o vlla. Po hyna pak për ju, a kupton, për ju njerëz të mirë, ja rujt zoti familjen, a kupton që jeni mërzit, se e di që kam pa komente gjona, tash mërzit një Shqipni, me thonë drejtën dhe çuna me bole t'randa, me rëp shpije, se qas më kanë thonë me bon, edhe me ardhe me shku m'ja ushi motrën bir pidhit, aty në kushdo që t'jetë, po puna është se unë barikaj, nuk du me vu njerëz në siklet, kam desh me ikë vetë mram, po s'ma kanë thonë kallashin, Kam qenë të ikër të modh me u bo bira bira sa lokal. Po thuj ti, fati jemi i mirë, nashta se s'ma kanë dhonë ata mos me ra n'burg. Klimenti është 6 orë larg ku ka ndodhur kjo ngjarje vëlla. Unë kam nga Klimenti, mos e veni siklet djalin në ujë, sa i jep faktin vdek familja. Ai nuk e dini se çfarë njerëz shkon nga mrapa. Nuk ka pidh motrën që aty ku isha atje në meny, çka kesh atje karin pidh se dihet venin, me mprek kush me dorë. Okej, o vlla, okej. S'ka gja, le të vinë. Le të vinë, le të ketë dalë, o Drenica. Le të vinë, më burë, nuk ka si të kam dalë që tu. Më tregu adresën. Tani, muhabeti, qëndron këtu. Respekte për gjithë njerëzit e mirë kudo që janë, ja rujt zoti familje, i du shumë, më mungoni shumë, rëpte motra, se kam qenë të rezi, vetëm kam hy për ju njerëz të mirë që ju du fort, a kupton, më mungoni fort, më vdekt familja. Nuk e keni idenë, a kupton se sa shumë ju du. I harroj gjitha gjanat e tjera që kam kalu në jetë, menjen e maj kë ju. I harroj këtë vujtjet e mia, problemet e mia, vetëm ju s'mi nga menja. Për ju negativat, ju qifsha nerën e familjes, ju shkërdhefsha motrën. Jo, jo, pa filmat më kapin, se ka stile dola jo, se më kapin kollaj. Ta ka bo zoti rris. Qa me bo tash? Po zoti rris. Er taksisti. Mos ka më burr gjanje qifsha motrën. Se dhe me pa qenë rre, më burr rre. Bo pill, pill. Diku i thojnë pill. Prep si prep, a kupton, nuk ka në i gjë mu habit. Se të vinë dy buksiera, a kupton, se e majnë vetëm për buksiera të fuqishëm. E një tjetër i tretë, edhe me shkopa bejsbolli, qa ka e ki me bo? Qa ka e ki me bo? Më thuj ti mu qa ki me bo? 2 metra me qenë, me qenë profesionist boksi edhe unë, të këpusin të hedhin tokë, o vlla. Tani mos o tallni kot me fatkeqësinë teme, a kupton? Mos më veni mu më sedër, se unë vdek familja, shkojmë kallash, o plak, unë ju qi pidhën e motrës, kushdo që t'jetë, a kupton, unë s'takoj trunin, po s'takoj njeriu trunin, bën terror. A kupton, su e kanë bë shumë shqiptarë që kanë shku i kanë qirë mes ditës, mes qytetit e ku di unë, e kanë bë terrorin. Su e kanë bë dikush tjetër, e bëj edhe unë. Se njëri ai njëri unë, nuk ka le kush profesion i lem, a kupton, vrasës. Çdo kush është bë me kalimin e kohës. Pra ne mos veni mu siklet, se jo më larg emron, po çunat nuk kanë desh me më pa keq, se më kanë dhënë, se ma kanë dhënë kallashin në shtëpi për me shku me bë damin. Ju thuni ç'a duni? A kupton dash goja llap e shpina dap, normal o vlla, kupton se trajn mileti, normal. Unë e kam thonë të rrejnë, po puna është a përgjigjem unë. Unë ju kam thonë edhe dje, dale thash, në live, ai ta nxjerrë ftyrën, qoftë se ai nuk ka dëmtim ftyrë, unë nuk hyj më në TikTok dhe dal pa brek. Shyqyr zoti doli se e vuna në siklet, unë e vuna në sete se jam pjellë në onë, unë, doli sa ishte në moment, a kuptoni nxefëm ai, si ishin aq shumë ato, që ishin ato brengat e gjonat, ku di unë nximet, doli i qiti, njerëzit i kapin të gjona se nuk i lejnë me shpëtu, edhe i dolën shenja, tani, po ta shikosh tani, tani do jetë ma i modifikuar, ja kupton, se do jenë rrit ato, do jenë ma fort. Pa myti më burra, thuni myti ju. Më ka myt në në motor. Më ka myt me zjem të hesër për të motor, ta kupton? A vetëm dhimje kam. A thuni më ka myt? Ashtu e lemë, vlla. Për ju që jeni negativa, që më keni natë. Kurse për ju pozitiva që më doni mua dhe e dini se kush është Xhemali ose Fajri, si doni qunja ju, robt e motra dhe me pa myt për i men kur nuk ju bëhet qefi, a kupton? Mos e rruj kajnë se e din se unë nuk nuk i mposhtim njeriu, a kupton? Nuk e uli unë, nuk uli kryet. Sa të kem shpyrt që aty, a kupton e le që aty shpyrt në pikë të funit. Edhe mos vjen shalla, mos rrin të vu shalla, a kupton? Keshe, shife ti me shall unë, e kur heki shallin s'kam gjan, se ki, ki gjana. Se s'muni rre popullin shqiptar, se nuk jam budallë krejt. Po hyna për ju, a kupton me i fjalë, se më keni shkrujt shumë na për komente, na për, na për privat, na për sene, jo po hyn live, hyn live, hyn live. S'kam hy dot, a kupton, se s'kam qenë të rezi në në motor. Mama, io ti vuoi Coca-Cola, mama. Io piccolino, dove sei, mamma? Mama, ti vuoi latte? Labda, po shkuni më qa donja, këtë se më tek familja s'ma kari hiq. Rëp të mos s'ma kari, pse do thush? Vetëm për i gjë nuk mërzitem, më ka bo pa besi me femën, se unë po të kisha desh që të ku jam, pidh motrë shoku jem, me orë që s'ka pas. Një, e dyta, më kanë orë vetë i treti, profesionista, dy boksiera, edhe me shkopa gome, me shkopa kështu bejsbolli, o e plakun, për ne nuk mërzitem, shyqyr zotit mirë jam. Ju ke gjo me i fjalë, do të ma mirë kuptoni mu, edhe ju që më keni nati, ma srini të thanë, je dajaku, je sa dajaku, se mus ma karin vdek familja. Tani nuk kam qa me bo në shoko, se unë nuk, nuk mune me shku mi shpërthuj, a kupton komplet venin, që ty komplet pallatin, mi qi motrën pjellë, a kupton mi vu dinamitin, se janë familjar tjerë, sene, e rrezikohet, a kupton të mbyllë jetën burg. Unë po, kam desh ma me shku në kallash, mi fut një një bërshëri kallashër të motë pluma që aty, në pjellë motrës, do rrezikosh 10 vjet burg në pjellë të rëve. Pas ma kanë thonë çunat kallashin. Për kokë familjes, tash tash besoni, tash mos besoni. Edhe për pjesën tjetër, u thash se unë i kam ra, ti e keni nxim, ajo doli nxim.